Të nderuar qytetarë pjesëmarrës në këtë mbledhje. Jemi sot përpara një fakti. Komisioni i Reformës Territoriale Administrative ka propozuar në Kuvendin e Shqipërisë në fund të korrikut 2026 shkrirjen e 15 bashkive të Shqipërisë, midis të cilave përfshihet dhe Bashkia Dimal. E befasuar nga ky fakt, e kam mbajtur qëndrimin tim publik në lidhje me këtë çështje. Dua të sqaroj se nuk harroj që nuk do të isha kurrë në këtë detyrë pa mbështetjen e plotë tre herë të kandidaturës sime nga Partia Socialiste dhe pa votëbesimin e mbështetjen po kaq herë të qytetarëve të komunitetit në çdo kandidim tim. Dimali ka ekonomi. Evidencat vërtetojnë që Dimali ka ekonominë me nivel diversifikimi më të lartë në rajon dhe në mos është posedon gjithë potencialin për t'u shndërruar në polin ekonomik zhvillimor e prodhues në rang qarku. Burimi i potencialit ekonomik të zonës janë fermerët dhe bizneset tona të grumbullimit dhe agropërpunimit, të cilat ia kanë dalë me sukses të konkurrojnë në tregjet ndërkombëtare. Shpirti sipërmarrës i njerëzve tanë ka bërë të mundur që sot Dimali të jetë qendra e disa prej bizneseve më të rëndësishme në rang vendi, ndërkohë që strehon bizneset më të mëdha në rang qarku, të gjitha të zotëruara nga bij të Bashkisë Dimal. Raporti na rendit të nëntët në rang vendi për prodhueshmëri për punonjës, një tregues ky i indeksit të performancës ekonomike dhe të renditur të 20-tët për pagën mesatare në rang vendi. Raporti nuk përmend që ne gjenerojmë gati 10% të eksporteve bujqësore të gjithë Shqipërisë, gati 50 milion euro eksporte në vit. Nëse kjo ekonomi e gjeneruar do t'i kthehej nëpërmjet taksave të ndara njësisë sonë vendore, ajo do të ushtronte me përgjegjësi të plotë funksionin e ndarjes së granteve për fermerë. Gjithashtu ekspertët thonë se renditemi të 26-ët në vend për indeksin e IPI-s, pra performancën ekonomike, që është treguesi që jep tablon se shtëpia jonë e përbashkët plotëson parakushtin për vetë funksionim si në afatmesëm ashtu dhe në afatgjatë. Rezulton të renditemi të parët në rang qarku për këtë tregues. Demografia, censusi i vitit 2023 tregoi se kemi një popullsi në rritje, ndër të paktat bashki në vend me këtë tregues, ndërkohë që sipas raportit, qarku ka një ulje të popullsisë me rreth 0.7% dhe vendi një ulje prej 15.2%. Evidencat tregojnë se ne renditemi të 20-ët në rang vendi për numrin e popullsisë. Sipas indeksit të mbulimit urban të përcaktuar në raport, jemi të renditur të 31-ët në rang vendi, të tretën në qark, dhe raporti na nxjerr mjaftueshëm urban. Mungesa e analizës apo studimit për avantazhet e propozimit, mungesa e projeksioneve të së ardhmes së njësisë së re të dalë nga propozimi, mbi efektet e mundshme në zhvillimin e hapësirës sonë administrative, efektet e shërbimeve ofruar qytetarit e bëjnë të pavlefshëm propozimin për t'u konsideruar. Përfundimisht, për të gjitha arsyet që parashtrova, shpreh qëndrimin tim kundër propozimit të Komisionit të Reformës Territoriale. Ky qëndrim vjen si detyrim i mbrojtjes së interesave të qytetarëve të Bashkisë Dimal, detyrim i cili rrjedh nga lidhja e veçantë me ta dhe në përmbushje të betimit të bërë mbi kushtetutë përpara marrjes së këtij mandati. Pra Dimali, si njësi vendore që vetë funksionon dhe ka një performancë të lartë ekonomike, duhet të vijojë të jetë njësi vendore më vetë.